kom rrobat hala tina në katun i kom. Ma shumë ai më ka rritë se baba jem. Fëmininë ma shumë e kom kalu te ai. Edhe më ka thonë, më ka llogarit si fëmijën e vet. Edhe shoqen e tij i kom thonë nonë, se ai kuptohet mosha ata kanë qenë vjetër, unë më kanë si fëmijë edhe më kanë përkdhel. Ai punonte fizikisht në Janjevë atje, punë krahu, edhe kur vinte gjithçka më pryke pe atje, më sjellke. Masi me sy s'kom pa asgjë, vetëm gojdhona kështu, të thash, ka dalë atë ditë në mëngjes prej dajve. Edhe ka thonë, po shkoj në Brod. Tash, një pjesë tjetër, thojnë, e kemi pa në xhami. Ka dasht me falë drekën. E mas drekës, sigurisht, po supozoj, sigurisht është nisë anej, se ata kanë mendu, kanë bisedu ata që do të strehohemi, do të shkojmë në Brod. Dikun ka Korriku, gushti, kemi shku në Ferizaj, është lajmëru vllavi te dajt e tij, i kanë dhonë qito fjalë që i thash unë, u konë këtu, ka dalë, a ka dalë me shku në xhami, a u nisë për Brod, qëto dy opcione kanë qenë, edhe ma tepër thoj nuk dim asgja, nuk dim se edhe ne jemi konë panik, jemi konë tu hecë, edhe ata për Maqedoni, tu bo gati me dalë. I kom rrobat hala tina në katun i kom. Thash 6 vite mas luftës. Vetëm 6 vite mas luftës, ja kom hjek garderobën, me përjashtim një palë. 6 vjetë e kom prit. Vetëm një palë tesha e kom, një sako, një palë patolla. S'kam tjetër. Kujtimet, po se si fëmi, thash, ma shumë ai më ka rritë se baba jem.